Në këtë anije transportuese e cila mori flak ditë më parë, pati mallra që destinacion kishin Kosovën. Por se çfarë mallrash ishin dhe sa ishte vlera e tyre nuk dihet. Kështu thonë drejtuesit e Aleancës së Bizneseve Kosovare, edhe pse për këtë çështje kanë kontaktuar edhe zyren rajonale në Itali. Flitet se janë një numër i madh i kontinjerëve, por destinacioni i tyre nuk jepet sakt. Se ku kanë pas shkojnë dhe pronar të kujt janë. Megjithatë, Shahini thotë se kosovarët që mund të kenë humbur mallra nga zjarri i shkaktuar në këtë traget nuk kanë pse brengosen. Gjithaj mallra është ka qenë i siguruar dhe kompania e cila ka qenë përgjegjëse për sigurimin e gjithë atij malli do të jep përgjegjësi dhe do t'i kompenzon gjitha dëmet për shkak se është një rregull ndërkombëtare që mallrat që kalojnë oqeanet duhet një garancion i fortë. Ai shtoi se ky rast nuk duhet të ndikojë në punën e importuesve kosovar. Sipas autoriteteve të Indis, zjarri në këtë anije mallrash tashmë është nën kontroll, por që dy anëtarë të ekuipazhit ende nuk janë gjetur.